Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në kuicin më të shikuar në botë, koha jote filloi. Si çdo javë, edhe këtë javë përballë njëri tjetrit do të jenë dy lojtarët tanë, të cilët tashmë dihet që janë lojtarë të fortë. Ata janë zoti Altin dhe zoti Elton. Ata duhet përgjigjen shpejt, duhet përgjigjen sakt, sepse koha e zotit Altin po skadon dhe koha e zotit Elton po mbaron. Por për mëtej ne do ta marrim vesh se si do të shkojë kjo lojë, mbasi t'i ftojmë ata këtu dhe ata janë zoti Elton dhe zoti Altin. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. S'ka nevojë, mirëmbrëma. Zoti Altin servon aty, mirëmbrëma. Atëre, situata pak a shumë sot do të jetë kjo. Sot, pra, si që thash, kemi përballë dy konkurrentë të fortë, zoti Elton, që ka në konton e tij vetëm 55.000 euro. Si e thot, vetëm 55.000 euro, s'me qenë vetëm 100 lek. Me 55.000 euro... Me 55.000 euro, martoj mamin prapun. Ashtu, po. Po, vërtet, është e vërtet, zoti Elton, vetëm se nuk e dim deri në fund të lojës nëse do të mbeten kaq euro për ty apo jo. Dhe zoti Altin, i cili në konton e tij ka çuditërisht sot ka 5.000 euro. 5.000 euro. Do desha të falenderoj organizatorët e këtij spektakli që më mundësuan të vija në këtë Mjafton, zoti Altin, mos i falendero shumë, sepse 5.000 euro tuaja tashmë ju i keni humbur, zoti Altin, që javën që shkoi. Më vjen keq i humbët sepse dha disa përgjigje të gabuara, pra ja u dhat javës që shkoi në konferencën e shtypit, ja u dhat gazetarëve, zoti Elton, gazetarëve. Dakor, atëre, ju lutem nuk duhet të nguteni përpara se të përgjigjeni. Përpara se të fillojmë, do doja t'ju prezantoj nofkat e lojtarëve tanë. Përballë njëri tjetrit sot janë Pingjo dhe Skuthi. Faleminderit. Mund të takojeni, Pingjo, Skuth, mund të takojeni. Po? Që shkjo punë tani 1-2 të ka u takuar javë për javë? Ju besoj se njiheni, Skuth. Unë nuk flas fare. Nuk flisni. Po? Jo, nuk njemi. E pasakt, Pingjo, e pasakt. Njihemi? E sakt, Skuth. Faleminderit. Mos bëj gaf më të kërcesh ashtu si Skuth, sepse edhe pse e gjete nuk është se fitove ndonjë gjë. Në fundit neve thjesht po bëjmë një sa për thyer akullin. Më kupton, po bëjmë thjesht më. Po, kështu që nga, kur unë se gjej unë bas 1.000 euro, kur e gjej unë ti thyen akullin ti. Nuk kemi që bëjmë, këto janë rregullat. Atëre pa humbur kohë, le të fillojmë lojën. Kujdes. Do të fillojmë me raundin përdor kokën. Pyetja parë është: a në rast se unë shëndoshem, a i rëndoj më shumë se ç'duhet prindërve të mi? Po, zoti Elton? Jo, sepse ju nuk do shëndosheni kur. E pasakt! Zoti Elton? Po i rëndon. E sakt, pra, e sakt. E sakt dhe juve Skuth sa po vajtët 1.000 euro minus, kujdes? Jeni 1.000 euro minus. Ma pse zbon Kujdes, Pingjo, kujdes, do të vazhdojmë me raundin përdor kokën, kujdes. Atëre, kësaj pyetje duhet i përgjigjeni thjesht me po ose jo. Pyetja është: cili është ai lum i famshëm që ndodhet në veri të Italisë? E sakt! Pingjo fitoi 1.000 euro! E sakt! Ja futi kot të këtohem! E sakt, pra, është lumi po që ndodhet në rrës të Alpeve të Italisë. E sakt! E shikon pra. Jo, dhe s'do ngatrohem më, mbaj mend. E shikon zoti Elton kur nuk ngutesh, e shikon, mjafton të ndjekësh rregullin që të përgjigjesh thjesht me po ose jo. Zefina Topalli? Jo, thjesht jo. Jo. Po ose jo. Atëre, sa i nadh vjen. Kujdes, përqendroni, do të vazhdojmë me raundin çfarë ka? Asgjë.
Nuk po bësh që unë, më vlla. Jo, është... Për kokë mamit asun, asgjë. Jo. Kështu quhet raundi çfarë ka? Kujdes, atëre, pyetja e radhës është. Çfarë është ajo gjë që ditën leh edhe natën noton? Po, zoti Altin? Proteza e mamit këti. E pasakt. E sakt, zoti Altin, mos bëj gaf më të kërcesh ashtu si skuth, e sakt, juve sa po fituat, jo pak, por fituat 1.000 euro, zoti Altin, duke vajtur kështu në 0 lek në konton tuaj. O, faleminderit. Në fakt, unë e kam fituar kuicin tim. O, që kur kështu? Po ja, kështu that javës që shkoj. Zoti Altin është, zoti Alton vërtet, zoti Altin është, do thoja, është skuth. Zoti Altin duket që e ka shpirtin e garës. Shpirtin e garës. Nëse, gjithsesi, vazhdoj me pyetjen e radhës. Kujdes, pyetja është, çfarë ndodh me një deve që punon shumë? Po? I del kurizi nga puna. E sakt, pra e sakt, po, kjo është e vërtet. Pra, zoti Altin, kur punon shumë, të bie të bie bret ku në punë. Bret ku në punë, zoti Alton. Kujdes, atere, edhe 1.000 euro për zotin Elton që shkoj kështu në 56.000 euro, kujdes. Es aty. Do të vazhdojmë me raundin, është një raundi ri këtë javë, është raundi një fjalë. Pra kujdes, një fjalë, një skuth, një pingjo, 1.000 euro, një... Star! O, ma gjeta! Jo, nuk e gjete. Nuk e gjete, sepse është 1.000 euro, një stres më pak, zoti Elton. Pra kujdes, pyetja radhës është. Kujdes, kësaj pyetje du t'i përgjigjeni vetëm me një fjalë. Po. Çfarë bën një grua kur del jashtë kuzhinës? Po, turizëm. E sakt. Faleminderit. 1.000 euro pra shkojnë për skuthin. Një pingjo, një skuth, 1.000 euro. Një stres më pak, ha? Një star, zotë Elton. Një star. Atere, vazhdojmë me pyetjen e fundit për sot, e cila është. Kujdes, pse dyqanet që punojnë 24 orë në 24 e kanë derën me drynë? E ndërkohë që konkurentët tanë a mendohen, unë këtu nga studio ju përshëndes. Natën e mirë.